Zoti Ahmeti, mirë se erdhët në studio. Mirë se ju gjejmë. Zoti Ahmeti, të hënën në Berlin, udhëheqësit e Kosovës dhe Serbisë do të jenë në takimin për Ballkanin Perëndimor të organizuar nga kancelarja gjermane Angela Merkel dhe presidenti francez Emmanuel Macron. Ju nuk do të jeni atje, por ky do të jetë rasti i parë që udhëheqësit e dy vendeve takohen pas ndoshta më shumë se 5 muajsh. Ju çfarë prisni të ndodh në këtë takim? Po është takimi i rregullt i procesit të Berlinit, ku ftohen, udhëheqësit e 6 shteteve të Ballkanit Perëndimor për të diskutuar mbi çështjet e sigurisë, çështjet e integrimeve, dhe në margjinat e këtij takimi është diskutuar që do të mbahet edhe një takim ku do të diskutohet dialogu. Ju tregu të drejtën, nuk presim ndonjë ndryshim të madh të situatës, kishte paralajmërime se këtu do të bëhet marrëveshja, mund të ketë gjëra të tilla, por nuk është ashtu. Më shumë ka të bëj me definimin apo me thonë kështu të marrën ide se si mund të shkojë procesi përpara. Pra Gjermania dhe Franca për herë të parë në këtë proces të dialogut në këtë nivel kyçën dhe mundohen të marrin rolin e saj si Bashkim Evropian për të ndikuar në proces. Edhe më konkretisht spekulimet për cilat është folur se aty mund të diskutohet një status i posaçëm për veriun e Kosovës, madje mundësia e një sovraniteti të dyfisht mbi veriun. Nuk besoj, jo, këto janë spekulime. Qa është e vërteta, unë e thash edhe dje në konferencën që kemi pas. Ideja është që deri më tani është diskutuar më shumë, edhe këto kanë qenë spekulime mbi ndryshimin e kufive, ndërsa tash po thuhet se Gjermania vjen me një propozim të ri. Është e vërtetë që ka diskutime që po ndodhin në rrafshin ndërkombëtar në mes të Shtetet Bashkuara të Amerikës, partnerëve evropian, por nuk ka me thonë që aty do të jetë një propozim i cili duhet të pranohet apo refuzohet. Jemi ende në fazën e fillimit të dialogut politik për të bërë një marrëveshje, por e vërteta është që gjitha këto shtete pajtohen se ka gjasa dhe ka mundësi që si vjet të arrihet një marrëveshje. Por që ju e dini që tashmë disa muaj procesi është bllokuar. Bisedimet Kosovë-Serbi kanë mbetur të bllokuara për shkak të tarifave të qeverisë Kosovës për mallrat serbe. Të paktën takimi i Berlinit a mund ta zhbllokojë këtë situatë, çështja e tarifave? Nuk e pres as këtë, do të thonë nga bisedat që kam pas edhe me kryeministrin për tarifat, ishte një presion edhe më i madh amerikan që ndodhi për shkak të tarifave, por qeveria nuk ndryshoi mendje. Prandaj nuk besoj se do ndryshoj mendje atje, pos në qoftë se ka ndonjë marrëveshje që të vazhdoj procesi i dialogut pa u hequr tarifat, me kushtin që tarifat do të diskutohen në atë proces të dialogut. Por edhe Prishtina dhe Beogradi kanë deklaruar shumë gjëra që kanë betonuar pozicionin. Do të thonë edhe Vučić atje deklaron që pa u hequr tarifat nuk ka gjasa që ne të ulemi në tavolinë. Në anën tjetër, edhe qeveria e Kosovës e ka bërë të qartë përmes kryeministit Haradinaj që nuk do t'i lëviz tarifat dhe tarifat lëvizën vetëm kur t'vjen njohja. Sa do të ndryshojnë pozicione, mbetet të shihet, por po e them më shumë ka një entuziazëm se gjëja në takimin e Berlinit mund të ndodhë diçka e madhe, nuk pres që mund të ndodhë diçka e tillë. Ju diskutoni, keni diskutuar në një ide kreative për këtë. Kur prisni ju që t'iqen tarifat në fund? Nuk mendoj, po e them edhe një herë, duke marrë parasysh që një pjesë e madhe e shoqërisë Kosovës beson që këto tarifa janë të drejta, pra pas shumë veprimeve të Serbisë, një politikë agresive e jashtme që ka rezultuar në disa tërheqje të njohjeve, edhe pse ishuj e shtetet të vogla, e deri te ajo që e bën në aplikimin tonë për Interpol, erdhi kjo përgjigja për tarifa. Dhe pastaj po e them erdhi edhe presioni sepse u bën një propagandë e madhe nga Republika e Serbisë që gjëja Kosova po e bllokon procesin e dialogut, po mundohemi ta shpjegojmë gjithandej, por po e them ndoshta edhe u kriju bindja, posaçërisht në rrafshin ndërkombëtar po e them që Kosova është bllokuese përmes tarifës, besoj që këtu duhet të angazhohemi të gjithë që ta bëjmë. Megjithatë, zoti Ahmeti, Washingtoni ka mbajtur një trysni të vazhdueshme për t'i pezulluar tarifat dhe ka pas një refuzim për ta dëgjuar Këshillin e Washingtonit, ndoshta kjo i ka dëmtuar marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara? Po, vështirë se mund të dëmtohen shumë, sepse marrëdhëniet tona nuk varen vetëm prej një politike, megjithatë edhe në vizitën që isha tani, sepse po e them edhe një herë, dje sot kemi dhe do të kemi takime edhe me Departamentin e Shtetit, edhe me Këshillin e Sigurisë Kombëtare, dhe është e qartë që vazhdojnë me pozicionin e njëjtë. Qeveria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës thotë se duhet të largohen tarifat. Këtë na kanë thënë edhe në takime, e thanë prapë edhe dje,
dhe po ashtu edhe prej plot shteteve tjera që kanë thënë se, sepse këta mendojnë se me të vërtet mund të ketë një marrëveshje, prandaj duhet t'i largojmë këto pengesa që na çojnë drejt asaj marrëveshje prapo që e pengojnë arritjen e marrëveshjes. Pyetja ime është të dëmi që mund të jenë shkaktuar marrëdhënieve. Po tash ka ndodhur disa gjëra. Qeveria e Shtetit të Bashkuara të Amerikës i ka refuzuar vizat për zyrtarët, pra nuk është që i ka dhënë refuzim, por i ka mbajt në proces administrativ duke i vonuar ato, dhe pse javëve të fundit ka ndodhur që kanë ardhur edhe përfaqësues të qeverisë. Por po ashtu ka ndërprerë pjesëmarrjen e Kosovës në takimet multilaterale që kanë bëjnë me sigurinë, të cilat janë të organizuara nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por nuk ka pas eskalim të më tutjetshëm, apo edhe bisedat që kanë qenë që jo do të tërhiqen me ushtrimin. Zoti Ahmeti, verën e kaluar u hodhën i det për të diskutuar mbi kufit në bisedimet Kosovë-Serbi, dhe kjo mundësi u mbështet madje edhe nga administrata amerikane, nëse kjo do të bëhe me dakordsimin e dy palëve. Por kohët e fundit debatet pothuajse janë shuar për këtë çështje. Diçka ka ndryshuar me sa duket. Çfarë ka ndryshuar më saktësisht? Ka ndryshuar në një taktik në çështjen e diskutimeve? E para, ajo asnjëherë nuk u tha zyrtarisht nga askush, pra në asnjë takim. Gjithmonë ishin diskutimet e prapaskenave dhe gjithmonë ishin disa hamendësime për cila i mendohej se ndoshta edhe i përkrajnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mendoj se hasën në një rezistencë të madhe edhe lokale, edhe në Kosovë, edhe në Serbi, por po ndodhë një diskutim ndërkombëtar. Unë e thash edhe aty në konferencë, që është hera e parë në 20 vitet e fundit që Kosova i dëgjon dy gjana të ndryshme apo dy këshilla të ndryshme prej partnerëve më të mëdhenj që i ka ndërkombëtarisht. Natyrisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës për neve janë partneri më i madh, por në anën tjetër kemi Gjermaninë, po e them në mënyrë specifike, e ndoshta edhe Mbretëria e Bashkuar, të cilët kanë shprehë skepticizëm për çfarë do lloj marrëveshje për të cilat po flitet. Pra, Amerika e ka qëndrimin që se dy palët merren vesh, atëherë kjo do të jetë e pranueshme për neve, natyrisht nëse është në përputhje me interesat amerikane, ndërsa Gjermania dhe Anglia kanë thonë nuk jemi për çfarë do marrëveshje. Pra duhet kemi kujdes marrëveshje të cilat mund të kenë pasoja në shtetet e tjera në Ballkan dhe më gjerë. Zoti Ahmeti, ju kërkoni njohje nga Serbia dhe mbështetje ndërkombëtare për një qëndrim të tillë, por si mendoni ta merrni mbështetjen kur ju nuk arrini të siguroni mes jush një konsensus të brendshëm? Megjithatë mendoj se ne kemi kalu platformën në Kuvendin e Republikës Kosovës, nuk ka ndonjë vërejtje për platformën. Aty thuhet se ne si Kosovë kufit tonë janë të paprekshëm dhe nuk mund të ketë nivel të tretë të qeverisjes në Kosovë, ndërsa mund të diskutojmë për çështjet e hapura, siç janë të drejtat e minoriteteve, mund të flasim për kishën ortodokse serbe, por duhet të flasim pastaj edhe për të pagjeturit, për reparacionet e luftës, për damet që na i ka shkaktuar Serbia neve, e deri te damet dhe njohja e fakteve të dhunës viktimave të dhunës seksuale, për të cilën do të organizohet edhe një dëgjim i plot javënashme në Kongresin Amerikan. Zoti Ahmeti, ju faleminderit. Ishte kënaqësi që ju kishim këtu. Faleminderit edhe ju.